Ky ka qenë mëngjesi së mërkurës pranë Drejtorisë Vendore të Shërbimeve të Transportit Publik në qytetin e Korçës. Dhjetëra qytetarë po presin prej së paku 3 ditësh për të marrë shërbimin që ofron kjo drejtori, por deri paraditen e së mërkurës, kjo gjë ka qenë e pamundur, shkak për mosfunksionimin e kësaj zyre mësohet se është bërë rënja e sistemit. Edhe pse në kohë pandemie dhe në shkelje të rregullave anti-Covid, qytetarët thonë se janë të detyruar të presin për të mbaruar punë, edhe për shkak të afateve që duhen bërë disa pagesa. Është domosdoshme të mbrojnë disa, po janë kushte fjalë detyrojnë të rinë ashtu. Nuk kam ditë tre që vjen dhe nuk pritet pagesa të funksionon dhe dera që mbyllur. Të mërkurën sistemi edhe pse me probleme është kthyer në funksionim, por për shkak se në punë është vetëm një sportel, fluksi i qytetarëve ka qenë përsëri lart. Jo, do të smuresh, do të paguash taksat e makinës. Kjo është zgjidhja. Po na kanë dhënë. Tani kanë ska sistem, ska punuar akoma sistemi. Si do ta bëni? Po kjo është presi. Në këtë sportele, qytetarët kryen shërbime të ndryshme, nga pagesat e taksave të makinës deri tek dokumentet për shitjen dhe blerjen e makinës, targat e shërbimet e tjera.